Të nderuar shikues, mirë se po takohemi në pjesën e dytë të programit të mëngjesit për ditën mbar këtu në televizionin 21. Edhe në këtë pjesë të dytë ne do të sjellim materiale të shumta nga vendi dhe bota, të cilat do të sjellim vetëm pas bisedës në studio, ku do të flasim për organizatën jo qeveritare Toka, e cila është bërë një adresë rëndësishme shumë të rinjeve nga Kosova, nga rajoni, por tashmë edhe nga të rinj ndërkombëtar të cilët po vinë në Kosovë për shkak të kampeve të shumta të cilat janë duke u organizuar nga kjo organizatë, e cila ka për qëllim që të rinjt t'i argëtojnë në natyrë, nga natyra të mësojnë shumë çikas, po ashtu të zhvillojnë aftësitë e tyre krijuese dhe shkaftësitë e tyre të fsheta. Për të gjitha këto ne do të flasim në studio me koordinatorin e edukimit në organizatën joqeveritare Toka, zotrin Naim Robelli. Naim, mirë mëngjes dhe mirë se ke ardhur. Mirë mëngjes, mirë se u gjeta. Tashmë jeni bërë një adresë rëndësishme për shumë të rinj kosovar. Po. Organizata Toka e ka për qëllim me zhvillu shkallësi të reja të të rinjt me anë të projekteve të edukimit jo formal dhe voluntarizmit edukativ. E në fakt, mësë mire, gërshëtimin e këtyre, dhe më thënë, edukimin jo formal dhe voluntarizmit edukativ, po kemi mundësi me bo në kampe, në kampe të verore. Deri tash, i kena majtë tri kampe verore, edhe kemi me fillu me kampin e 4 të Hanën, që është kampin ndërkombëtar. Në këtu kampe, dhe më thënë, kemi pasë shumë të ri, cilët kam shprej interesim me qenë pjesë e kampeve të Tokës. Do të ndalësha pikërisht tek interesimi i të rinjeve për të qenë pjesë e kampeve dhe për kraja nga familjet të tyre. Sa ka të rinj të interesuar të marrin pjesë në këto kampe dhe sa familjet të tyre janë shtys për ata që të vinë në kampe të tuaja? Gjithsesi ka gojja shumë interesim për se cilin kamp, kemi pas diku, për shemë për kampe në fundit që ka qenë kampi vullnetarve, kemi pas ma shumë se 100 aplikime për 40 vende. Familjet e tyre jam të interesu me i dërgu fëmijët e tyre në kampe. Gjithsesi, ne kërkojmë edhe një autorizim prej familjarëve që lejojnë fëmijët e tyre të jenë pjesë e kampeve. Edhe ata pëndanë shumë të knaqën me punën që pëbohet në kampe, edhe gjithmonë mas kampeve ndodhë që disa prind nga dërgojnë mesaje falenderuse, sepse me të vërtet ka qenë një eksperiencë mirë për qikën apo djallin e tyre. Sa po keni përfunduar edhe kampin e super vullnetarëve, kampi i satë me radhë ishte? Ka qenë kampi i tretë me radhë, ka fillu me datë 24 24 korrik dhe ka përvullu me 29 korrik. Në kampin e supervullnetarve kemi pasikun rrëth 40 pjesmarës. Dhe qëtar bënë supervullnetarët në këto kampe? Supervullnetarët, kemi pasë dhe maherët të kampit e supervullnetarëve, kjo është kampi i tretë që përmaj me supervullnetarë. Ideja këti kampi është, ka qenë ma shumë kamp punus, po që se cili kamp në organizatës Toka ka për qëllim që shtashtë dhe maherët zhvillimin e shkallësive të reja të këta të rindë, që këtu shkallësi janë komunikimi, bashkëpunimi në grupë, po edhe puna vullnetare. Një aktivitet shumë interesant ishte ndryshoni shkolla. Po, ndryshoni shkolla ka qenë një kampanjë ku i kemi bërë thirrje të hapur personave të cilët në krejt Kosovën, cilët po dojnë me shtu vlerë në komunitetin e tyre, mas shumë të kena pas interesim prej mësimdhënësve, edhe kemi pas dikon më shumë se 180 aplikime, ku ata i kanë shprej idejt e tyre, projektet e tyre, na i kanë dërgu neve, edhe mas të ne i nërë kemi pas mundësime i përzgjela to. I kanë qenë edhe disa shkolla ku ju vetëse për mes këti kampi keni bërë edhe ndryshime me falë aktivitetit të supervullnetarëve, si janë organizuar ato? Po, i kemi përzgjedh shkollat të cilat ku kemi mendu me shumë me bo përmirësime. Nuk kemi pas mundësime përzgjedh të gjitha sepse ka qenë shumë, po i kemi pas disa kriterje për me përzgjedh. Kemi pas dëshirë me shumë me shku në përshkollat në visit rurale, edhe kemi përzgjedh ata mësimdhënës të cilët e kam pas të qartë shumë idejnë edhe e kam përshku projekte në njërë matë mirë të mënshme. Edhe dheri tash, dhe me thonë, në dy kampet e fundë, në kampin rajonal që ka qenë para supervullnetarëve, edhe tash në kampin e supervullnetarëve, kemi arrit me i kriju tri projekte në tri shkollat të ndryshme. Në kampin rajonal, kemi kriju
kampistët kanë kriju një kënd të leximit në një shkollë, në shkollën Nëna Tereza në këtë dal të Prishtinës, kurse në kampin e supervullnetare kemi kriju dollap, varse dhe një tabelë për dy shkolla të ndryshme. Njëna është në Bellobrad të Dragashit, kurse tjetra është në fshatin Stroc të Vushtrës. Besoj që shkollat i kanë mirëprit këto kontribute që e keni bërë, por ka qenë edhe një arsye shtesë që ata të mësojnë që jo gjithçka duhet të presim nga OJQ-t apo nga qeveria, por janë gjëra të cilat shpeshherë mund t'i bëjmë edhe vetë. Gjithsesi, mësimdhënësit që kanë apliku janë mësimdhënës tepër aktiv edhe vullnet mirë, edhe unë e përshëndes shumë iniciativën e tyre për me apliku edhe për me bashkëpunu me neve. Ata jenë do shumë të knaqën, përshkak se qëtash kanë kushte pak më të mira për me realizu orët e tyre mësimore, edhe kanë qenë shumë bashkëpunus, tepër bashkëpunus, sa që kanë qenë në ditën kërë këna shku me instalu projekte tonë aty, kanë qenë, në kanë dihmu edhe jenë interesu gjatë tamë kohës. Përveç këti aktivizimit të rinjëve në krijimin, në gjërave të reja, të dollapëve të tjera, shpesher me ta ju bëni edhe eksplorime në natyrë? Po, në secilin kamp, dhe me thonë, programet e kampeve pre kampit në kamp dalojnë, po kemi disa tematika ose aktivitetet të ngjashme, me thonë. Për shembul, kampi i parë së vjetë që kemi pas, kampi mbijetesë në natyrë, aty ka qenë ma shumë i zhvillu shkallësit e mbijetesë në natyrë. Qa kemi bo në atë kamp, është me umësu qysh me edhe e zjarën pa shkrebs, qysh me endërtu një strej në malë, pa me elementet e natyres, qysh me orientu në natyre me busull, me mësu me lezu hartën, dhe shigjetarin gjithashtu e kemi ushtru, edhe të gjitha këtu i kemi përgadit për para se me shku në një ecje në malë, deli në Badovs, diku ecje 4 orëshe, edhe në Badovs, manej, qatë aftësit që i kena marrë gjatë ditve në kamp, në qenër e kreative, në gërmi që kemi qenë, i kemi zhvillu atje. Të rritë kanë dalë, kanë kërku droj për me dhe zjarën, e kanë dhe zjarën vetë, e kanë përgadit darkën vetë, i kanë ndërtu tendat vetë, përshka këse e kanë mësu në qendër, e kena pas sesion me ndërtu tendat, edhe kena kalu një natë mrekullushme aty, e kena pas zjarën e kampit, kena këndu, edhe deri sa ka arë manej momenti për me të le. A i keni mësu me pëshku, me që keni qenë në Badovs? Jo, me pëshku jo, përshka këse merë shumë kohë, edhe ka qenë fillimisht si ide, po është merë shumë kohë. Sigurisht. Dhe të ndalë që pak e se dhe tek të rinë, dhe sa kanë qenë ata të përgaditur, apo kanë qenë të gjitha këto informacione të reja për ta, sa shtë du se kanë qenë, përshemull, me ndezë jarin vetë, apo me ndërtu një... Në përgjithësi, gjithmonë kemi aplikimi edhe prej kampistave që kanë qenë në videve të kaluma. Si vjetë, kemi mundu me pas sa ma pak kampist që kam pas përvoj ma herme në kampet e tokës, edhe kemi pas shumë kampist të ri. Dhe me thonë që është për ta ka qenë përvoja e parë në kampet e tokës. Nuk ka qenë svidu, se me dëvërtet, këta të ri që kemi pas në kampet kanë qenë shumë përkushtum, edhe të gatë shumë për fardo sfide, edhe shumë t'interesu me mësu gjana të reja. Shumë që s'ka qenë as pak fështirë. Të ndalë shapakës edhe tek kampi rajonal të cilin e keni pasur këto dit, ka pas të rinë nga Shqipëria, nga Macedonia dhe nga Greqia, më duke? Po, ka pas dhe nga Greqia. Si ka qenë bashkëpunimi mes të rinjeve të cilet kanë qenë të këtyre vendeve të ndryshme? Ka qenë i mrekullushëm. Na pëmundohemi, du me thonë, përveç kampeve që i majmë me të rinë prej Kosovës, me pru edhe prej vendeve të rajonit, po edhe prej vendeve ma largë, edhe me i shëshnu ma shumë të rritë e rajonit. Ka qenë, me të vërtet, jënë lidhë qaqë shumë edhe kanë kalu kohë qaqë të mirë, sa që qajo shëshni që e kanë kriju në kamp po vazhda në matutje. Aty gjithësëse kam pas aktivitetet të ndryshme, qështë ashtë edhe maheret bashkëpunin në grupë, kam pas matë pak orë të punës vullnetare, po prapë qëta kampista kanë mëri me kriju qatë këndën e ledzimit në shkollën e fshatit të në Zhdollë, ku për ta ka qenë një eksperiencë mirë, edhe të e marë parasysh që ka pas edhe prej veneve tjera, për ata nuk ka qenë e rëndësishme ku po e kryojnë qatë mirë, ku po e shtojnë qatë vlerë. E rëndësishme është që ata kam po diqka të mirë për që ta nëzansa që ta qasaj shkollë, kështë që jënë një shumë mirë. Gjatë takimeve që kam pas edhe më herët me përfaqësues, me punëtorë të OJQ-s Toka, kam parë që edhe ju keni një vullnet shumë të madhë për organizimin e këtyre kampeve, këtyre aktiviteteve, dhe kjo besoj që ndikon edhe të vullnetarët. Gjithësësi, nëse stafi jem e dojmë që ata,
çfarë po bëjmë, edhe normal mani e shpërndajmë çet energjinë pozitive edhe te kampistat, edhe mani ajo vrejet. Do të thonë se ne jena i gatshëm, edhe të përgatitur, edhe po dojmë çka jena të bëj, po dojmë çata. Gjithsesi që bani edhe ndikon edhe te kampistat. Tashmë jeni gati edhe për kampin ndërkombëtar i cili fillon pas 2 apo 3 ditësh? Po, kam filluar të hanen. Është njëri prej kampeve që kam zgjat më shumë ti. Dhe me thëmë prej të hanës që është datë 7, ose e 6 gusht, dheri me 14 gusht. Kampi kam e pas pjesë masë prej Kosovës, kam e pas pjesë masë prej rajonit, edhe prej Shtetet Bashkuara të Amerikës, kam e pas të ri, edhe prej Izraelit. Edhe këtu kanë me bo punë vullnetare. Nuk po më kujtohet e emri shkollës që kam e bo, kam e qenë në pej, kam e ndërtu disa ulëse jashtë në oborën e shkollës. Edhe gjithashtu kanë me pas normal aktivitetet të ndryshme, edhe 3 dit kanë me shku edhe me qëndru edhe në bjeshkët e rrugovës, në mënyrë që të persone që kanë nga prej jashtë me i pa dhe bukurit natyrore të Kosovës, po gjithashtu kanë me pas dhe vizitat e muzeu etnologjik me pa traditat tona, edhe kanë me hangër ushqim tradicional. Të bukurit e natyres besoj që do të kenë që ka të shojnë, por të muzeu me sa dion është në renovim, po si do që tjetë është një piesë ku ju mund të... është njëna, sepse ato janë dy shpi, njëna shtëpi është ala në funksion, kështë që qatë piesë mujnë me pa, po të njëjtë në kohë dhe mujnë me i provu ushqime tradicionale. Si ju duket Kosova këtyre të rinjeve të cilë e vinë nga vendet ndryshme? Shumë ju pëlqenë. Kina pas dhe vidin e kalun prej Ajovës, në shtetet bashkura, dhe më thonë shtetet Ajovës, edhe në përgjithësia tje është gogja rafsh, nuk ka shumë male, edhe kërë i kemi dërgu në Rugov, kanë qenë ti impresionum prej atyune bukurive natyrore. I doko që shumë mirë, edhe që ka ju pëlqenë mas shumë ti, është me të vërtet organizimit që e bojmë këto, organizimi i kampeve, sepse është në frymën e Amerikane. O kampet që i bojmë këtu është në frymën Amerikane, Kanadeze, edhe gjithëse ju pëlqejnë grëtsia edhe miqësia me neve shqiptarë. A janë duke i mbarit kontaktet edhe më tutje me... Po, ne me këtë është... Qëta është së fundë, mi kemi pas disa të rinë në Shtetet Bashkuarat Amerikës, në Ajova, janë Peja dhe Gjakova, qytetës i Motra me qytetin Johnston edhe Fort Dodge në Ajova. Vidin e kalum kemi pas disa të rinë prej këtyre vendeve, si vjetë kemi që disa të rinë atje ku kanë marë pjesën një kamp, edhe prapë kanë ardhë disa të rinë në kampin ndërkombëtar prej këtyre qytetëve si Motra. Gjithës e janë të majtë kontakte, gjatë tonë kohës. Këto aktivitetet të cilat ju i organizoni, sigurisht që kanë edhe një kosto të caktuar, por që ju sigurisht që financoni nga kush financoni, por keni bërë edhe një thirje që të ju ndimojnë njerës të vullnetit të mirë për 30 të rinjë të cilat të amonsoni të jenë pjesë e kampeve të uaj. Po, e kemi bërë një kampanjë ku kemi kërku pej njerësve zemërgjerë vullnet mirë me donu pare për me jamunësu të rëtërinve që kanë kushtet socioekonomike jo të mira, për me qenë pjesë e kampeve, edhe kemi mri prej 66 personave me e kriju një fond prej 5.500 dolarve, ku ja kanë mundësu 22 të rive me kam pjesë e këtë një kampeve, kështu që i falendroj për zemërsisht që ata që kanë qenë kontribus, po gjithashtu përveç kësaj kem edhe bashkëpunim me organizatët ndryshme që në finansojnë, si që është Zyra Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, Ministria e Jashtme e Danimarkës, organizatët botërore e natyrore, WWF Adria dhe gjithashtu Komuna e Prishtinës që në kanë ndihmu me qenele kreative në Gërmi. Nahim, unë të falenderoj shumë që këto mëngjes ke qenë këtu me ne për të dhënë këto informacione të rëndësishme, për të gjithë të rinë të interesuar që të kenë përvoja të veçanta, sidomos këto mbjetesa në natyrë, ndoshta do t'jemë edhe në një pjesë e kampeve të tjera. Faleminderit juve që na keni dhënë mundësinë me tregu çka jena të bo, edhe juftojmë të na ndiqni edhe në projekte tjera. Nahim, sa kujdesesh për vetën, për flokët, për trajtimet e ftyrës? Bën trajtimet e ftyrës?
Jo dhe aq, jo dhe aq. Në fakt, jo më kotë të pyeta kështu, pasi që në vazhdim do të kemi një material. Okay. Një material i cili flet për trajtimet estetike të meshkujve. Okay. Kështu që po besoj që është diçka që u mungon edhe organizatave të ndryshme, pse jo të organizojnë edhe kurse për trajtime estetike për meshkuj, sepse s'ka të... Pse jo, po, pse jo. Unë po qëndroj këtu edhe për shikoj pra emisionin.